për drejta tona si skandale, këto palaçot, këto ky popo palaço. Ky është popo ordinar, nuk është. Ky është popo, ky gjejet me një thes mill. Nga Italia ku punon dhe jeton 33 vjeçari Orges Sinjoni u revoltua kur shkoi në shtëpinë e tij në Gjavzotaj të Durrësit. Shkaku bë rruga me gropa. Ska këto as PD, as PS, se gjithë palaçë, gjithë bashkët. Të gjithë bashkët. Po ky popull, ti popull edhe në breket e kanë ngelur. Edhe janë shumë, edhe breket, po edhe breket, avash më dyre i gjithë breket i popullit. Po, në shumë i ku të ripa brek. Protestës e ti u bashkuan edhe banorët të tjerë. Kjo është një protest paqësore, pas pa partijakës, zë. Për drejta tonë për rrugën. Është bërë 27 vjet që është skandal. Cop cop. Tu çdo ditë po vriten, po çan gomat, po shkatron makinat. Dhe as po merren masa. Bëhet fjalë për segmentin nacional Durrës-Shijak. Për 30 minuta protestuesit e bllokuan atë dhe nuk lejuan asnjë mjet të kalojë. Ata thonë se aty nuk investohet për 20 vjetësh. Ne protestojmë dhe është një protest shumë e vonuar, për arsye se kjo rrugë nuk është vutë dorë qynë sistemin e Enverit, edhe kjo rrugë nga... Shemi dalë aspartes për atër, kemi dalë vend për rrugën. Kër vjetë vakti votave, thot do boj rrugën të asfaltoj, bile, kam, thot, dhe ta një ke lëj, komplet rrugën. 8 kilometra e gjatë, aksi Durrës-Shijak përshkon zonën industriale më të rëndësishme në vend, por për 2 dekada aty nuk është ndërhyrë. Banorët edhe më paru janë drejtuar vendorëve për shqetësimin, sa herë i shkuan nga pas djalit të fshatit të tyre.